Përshimi se qështjet e vonesave janë qështje për cilat zdo menë që janë përsëritëm, janë kompetence imja që unë të vlerësoj. Dhe të jem i siguruar se i kam apo nuk i kam numrat, për faktin që unë nëse nuk i kam numrat e duhur për të mund të hyjë në votim, nuk mund të lëshojmë dhe të hapë seancën e cila nuk ka fund. Dhe për këtë arsye duhet të jetë një siguri, një garancë qartë e ekzistimit të asaj shumicit që ishte e shprehun para prakisht, edhe me vullnetin e deputetve, edhe me vullnetin e subjekteve politike që janë brenda. Pra që mi u pite, prit që të zotë Mukovski për të orë? Për shtë është një qështje, një qështje mund të thuët që pse mos me e pritë. Në qëllë se është e drejt e ti dhe është vullnet e ti, për faktin që e di që një pjesë deputetve ka qënë në paraburgim shtëpia dhe kam pas për kufizim institucional, ligjor, që të mund të jenë pjesë e punimeve të parlamentit.